Dali në dritë të tjera detaje mbi sulmin kibernetik të një shkurtit që Homeland Justice, një grup sulmi I sponsorizuar nga shteti iranian kreu ndaj INSTAT-it përmes një njoftimi zyrtar, Autoriteti Kombëtar për Certifikimin Elektronik dhe Sigurinë Kibernetike ka zbërthyer gjithë skemën e përdorur nga hakerat për sulmuar sistemin e të dhënave të INSTAT, ndërsa ka bërë një bilanc të pasojave të tij. Është konfirmuar se sulmuesit përdorën skenarin MAC DDMC për të ekzekutuar një virus me përmbajtje keqdashës. Ky sulmi njohur si Wiper kishte si qëllim fshirjen e të dhënave të sektorit boot dhe prekjen e pajisjeve brenda Active Directory. Për hyrje në sistem, mendohet se është frytzuar serveri Exchange për shkak të një versioni të papërditësuar. Autoriteti thekson se pavarësisht sistemeve mbrojtëse, aktorët keqdashës arritën të tejkalonin privilegjet dhe të merrnin kontrollin e sistemit Active Directory dhe Data Protect Manager, duke shpërndar virusin tek pajisjet dhe serverat në rrjet. Si rrjedhoi, virusi shpërndar ka mundur të infektojë 40 kompjuter dhe ka fshirë materialet dhe të dhënat në 6 prej tyre, bazuar në informacione të disponueshëm, autoriteti bën të ditur se aktorët që qëndrojnë pas këtij sulmi kibernetik janë identifikuar si Homeland Justice. Gjithashtu, autoriteti bën të ditur se në bashkëpunim dhe me institucionet e tjera është arritur të parandalohet edhe shumë sulme të tjera të ngjashme në infrastruktura kritike të vendit.